Nasalam Pietro Dungo të shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli në Durrës u zhvillua mbledhja e asamblejës së shoqatës kombëtare detare Adrion. Në takim morën pjesë detar veteran nga Durrësi dhe rrethet e tjera të vendit, ndërkohë që i ftuar ishte edhe kapiteni i përgjithshëm i porteve Hysni Aruçi. Kryetari i shoqatës Dashamir Janina bëri një ekspozë të shkurtër të veprimtarisë 14 vjeçare të saj, duke veçuar disa prej aktiviteteve kryesore të kësaj shoqate, siç ishte edhe hapja e ekspozitës 100 vjet detari shqiptare, e cila u përurua me sukses në galerinë Nikolet Vasia e në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Për televizionin Adrianet, Dashamir Janina u shpreh se ka ardhur koha për të zgjedhur në krye të shoqatës njerëz të rinj me eksperiencë në detari. Qëllimi është ky dhe vetëm ky. Në qoftë se në vitin 2001 deri në sot, me ato perspektivë që ju i dëgjuat se ishit në sallë për krijimin dhe vazhdimsinë e shoqatës, neve kryesia e vjetër e shoqatës mendojmë se ka ardhur koha, bile ka kaluar koha, që në krye shoqata dhe kryesia e saj duhet të përbëjë në vetvete të gjitha grupet e interesit në mënyrë që janë të lidhura me detarinë në përgjithësi, po patjetër esenca dhe brumi do të mbetet detarët, kupton, në mënyrë që të çojnë mendimet e kohës për detarinë përpara. Në takim fjalën e morën edhe detarë me përvojë, të cilët pasi vlerësuan punën e drejtuesve të shoqatës, thanë se ka ardhur koha që kërkesat e detarëve të merren më shumë në konsiderat. Me propozim të anëtarëve të pranishëm në këtë takim e më pas me votim të fshehtë u zgjodh kryesia e re e shoqatës Adrion. Ndërkohë për kryetarin e ri të shoqatës u propozuan disa emra detarësh të njohur, por pas votimit të kryer për këtë pozicion, në krye të saj u zgjodh Leg Gjermeni, një ish detar dhe jurist.